Prokuroria po heton një tjetër rast gjobitje në adresë të një biznesmeni, për të cilin po verifikohet nëse është gjobitur nga grupet kriminale apo nga një individ i cili e ka kanonsur atë përmes telefonit, duke i kërkuar dy automjetet luksoze që i përkisnin dikur djalit të tij, Eugert Lazaj, i vetvrarë në rrethana misterioze verën e 2020-s dhe për të cilin u tha se në kushtet depresioni dhe të rënduara për shkak të Covidit, ai dha fund jetës në banesën e tij. Shtetasi denoncues është Luan Lazaj, babai i biznesmenit Eugert Lazaj, çështja e cilit u mbyll si vetvrasje. Prokuroria i thot Top Channel se në telefonin e babait të biznesmenit të vetvrar u dërguan një seri mesazhe shkërcënuese, duke nisur nga data 24 prill deri në fillim të majit. Yt bir më kishte borxh dy makina, i ka shkruar gjobëvënësi dhe kur të dal nga burgu në Gjermani, do të takoj, e paralajmëroi kërcënuesi i prezantuar si Arben Ismaili. Mbas kqyrjes së telefonit, hetimet tregojnë se kërcënuesi ka shkruar se si çdo dilte nga burgu, do të hynte prap. Në vijim të një sër komunikimesh ku ky person këmbgulte takim, babai Lazajt i tregon hetuesve se kjo ngjarje mund të ketë lidhje edhe me një vjedhje të banesës që i kishte ndodhur në fillim të muajit. Nga kërkimet e deritanishme, prokurorët e kryeqytetit pohojnë në rrugë jo zyrtare, se në regjistrin e gjendjes civile rezultojnë 20 shtetas me emrin Arben Ismaili, ndërsa po verifikohet pronësia e numrit të telefonit, prej nga ku vendos gjoba.